PPC-a kërkon që ish krye shefi i detyrisë së PES-t Goran Gruevski të gjikohet në mungesë. Sot duhet të vazhdonte seanca për rastin Fortesa 2, në të cilën Gruevski është i akuzuar i parë për shkatrimin e dokumenteve që kanë të bëjnë me përgjimet e paligjshme. Ai tani më 2 muaj ndodhet në arati dhe është i pakapshëm për policinë, pasi kundërti u shqiptua masa e paraburgimit nga ana e gjykatës së apelit, mas të cilën e konfirmoi edhe gjykata supreme. Имаме еден обвинет кој што не е достапен. Иако и судот е на правил напори, и од наша страна направивме напори да добиеме известување, сепак имаме уверување дека во текот на оваа недела ќе добиеме и формално известување за достапноста на обвинетиот, па наредната недела ќе може да продолжиме со судењето. Авокати и ти Лупче Шерговски тha се është тërhequr си авокати и ти, сепсе Груевски është и пакапшом, пор и бири и ти атë përsëri e ka angazhuar. Në pyetje se a mund që arratia e klientit të tij të ndikojë negativisht në procedurë, edhe tek të akuzuarit të tjerë, Shvergovski u shpreh. Absolut non è zakono to a dobro go definira. Znači nema nikakve implikacije poradi toa što istete se nedostapni, da toa se smeta kako bilo kakvo otežitelno okolnost v odnos na drugite so obvineti v ovoj predmet. Gjykatësja Lidia Petrovska i ricaktoi seancën për ditën e hënë, sepse MPB-ja akoma nuk ka dorëzuar raportin, si i akuzuari Gruevski dhe kolegu i tij Boshkovski janë të pakapshëm. Në Fortesa 2, përveç Gruevski janë të akuzuar edhe 6 zyrtarë të DSK-së.